Dashur miq, djali im lindi pak muaj përpara se sa ndryshonte Shqipëria e regjimit diktatorial dhe të lindte Shqipëria e ëndrës europiane dhe demokratike. Këtu në të sallë ka shumë që kanë lindur në atë vit, apo që kanë lindur pasi erdhi ndryshimi. Të tjerët janë ata që bënë çka ditën dhe mundën për ta sjellë ndryshimin. Dhe sot, një ditë pas një mitingu të organizuar si në kohët e pandryshuara, kur e gjithë fuqia e makinerisë shtetërore u vu për të detyruar të gjithë të varurit nga rroga e shtetit që të shkonin në Tiranë dhe të kremtonin ndryshimin, ka një pyetje që çdo shqiptar duhet i bëj vetes. Pse e ndryshuam ne sistemin? Mos vallë e ndryshuam sistemin që drejtësia të kthehet në mall, që shëndetit kthehet në mall, që arsimimi i fëmijëve të kthehet në mall, që shteti të kthehet në mall, që çdo shërbim të kthehet në mall. E ndryshuam sistemin që kush ka drejt, ta blej drejtën me lek, e ndryshuam sistemin që kush është smur, shëndetin e ti ta gjej me lek, e ndryshuam sistemin që kush është i pamundur dhe nuk ka lek, ta lëri fëmijën analfabet, e ndryshuam sistemin që dhe për të marrë një certifikat se ke lindur dhe e gjallë, duhet i japësh lek në dorë ati që t'i jep certifikatën, apo e ndryshuam sistemin që për të marrë një cop letër se e pronar dhe ajo është toka e stërgjyshit tënd, nuk e merr dot, pa dhën lek, për këtë e ndryshuam sistemin e. Apo e ndryshuam sistemin që çdo vend pune të blehet me lek. Çdo vend pune të jetë mall që blihet. Ne nuk e ndryshuam sistemin që të gjendemi sot. Kaq vite më pas, në kurthin e një marrëdhënie me mallin si e drejt, apo me drejtën si mall, me shëndetin si mall, me arsimimin si mall, me shërbimet si mall, dhe me vetë lirit e tua si mall. Ti mund të kesh drejt, po që ta marrësh drejtën gjykat, duhet kesh lek. Po s'pa dhe lek, nuk ke drejt. Ti mund të jesh i smur, po ke bërë gabim që je smur në qofë se nuk ke lek. Se po s'pa dhe lek, nuk duhet smurësh. Ti mund bësh fëmi nga dashuria dhe dëshira që të shohësh frytet e dashurisë tënde, por në qofë se skelek, fëmija ytë do jetë analfabet. Ti mund të kesh bërë shkollë dhe mund të jesh shumë i zoti. Madje ku ta gjej komuniteti që ti t'jesh mësusi i fëmijëve, të familjeve që jetojnë atë komunitet. Po pos pa të lek, ti nuk bësh dot mësus. Ti mund duash të shërbesh shtetit tënd si polic, po pos pa të lek, ty njeri polic nuk të bën kur. Mos vallë ne ndryshuam sistemin që të kalonim nga një pushtet që ndalonte çdo gjë në emër të popullit në një qeveri që shet çdo gjë për të përfituar për vete,
Ky ishte ndryshimi që ne kërkuam. Kjo ishte ëndra europiane e shqiptarve në vitin 90. Kjo ishte arsyeja pse në 22 mars shqiptarët në shumicë dërmuese votuan Partinë Demokratike për të ardhur sot në kohën kur ata që lindën atë ditë që lindi demokracia janë 20 e kusur vjeç dhe të vetmen alternativë që kanë për të bërë lek është shkojnë në përpika bastesh dhe të shkojnë mbrapa Cristiano Ronaldo ose Leo Messi dhe thonë aman fute që të nxjerr unë në i lek. Dhe në qovë se nuk i hyri Cristianos goli, hargjojnë dhe ato pak lek që ja kanë marë prinderve duke i thonë na jep se do dalë me shoqen dhe lënë dhe shoqen patakuar se s'kanë më lek. Ne sot, të dashur miq, jemi në gjendjen që përpara 23 qershorit si njerëz, si qytetar, si banor të këtij vendi, si familjar, si prindër, të bëjmë një bilanc dhe të kuptojmë se në 23 qershor është dita për të dhënë përgjigje. Pse e ndryshuam sistemin? Saliu thotë e ndryshuam për të lëvizë lirë. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë ju pëlqej mirë, si ju pëlqej ikni se është pa viza. Por në fakt, ne duam të jetojmë këtu. Duam të jetojmë këtu dhe duam të ndërtojmë këtu të ardhmen tonë. E si mund ndërtohet ardhmja? Kur kaluam nga një sistem ku nuk shitej asgjë, në një sistem ku qeveria shet gjithçka. Shet atë dheun, shet pasurit kombëtare dhe publike, shet shërbimet, shet vendet e punës, shet liritë e drejtat. Dhe pyetja vazhdon, mos vallë ne e ndryshuam sistemin. Dhe mos vallë gjithë ata shqiptarë, unë jo njërë, se nuk e kam votuar Partinë Demokratike, asë 22 mars atëre. Nuk kam votuar asë Partinë Socialiste, kuptohet, mos ngeli hatri atyre që atëre ishme Partinë Socialiste. Por, në 22 mars, në 22 marsin e kremtuar me ai shumë pompozitet banal, dje, mos vallë shqiptarët shkuan të votojnë për ndryshuar njëre mirë historinë duke bërë atë rotacion që ishte i nevojshëm politik, që sot të mbrinin ditën kur Shqipëria është më e pistë se ç'ishte, më e ndotur dhe më e rënuar se ç'ishte, ku natyra është më e coptuar se ç'ishte, ku trashëgimia kulturore është shumë më e sakatuar se ç'ishte, ku pyjet, lumenjt, plazhet, kodrat janë shumë më të coptuar se ç'ishin. Për këtë e ndruam sistemin e. Apo e ndruam sistemin që këtu, në fushat e Korçës, ku në fakt duhet të gëlloj prodhimi dhe të gëlloj pasuria që prodhon mirëqenie, t'jemi në kushtet kur nuk vaditet as çereku i fushës, dhe ku shumica e njerëzve që duan të jetojnë me punën e tyre, nuk jetojnë dot me punën e tyre, se s'kan ujë për të batitur tokën. Për këtë e ndruam sistemin e. Për t'i kaluar njerëzit që jetojnë fshat nga sklever të komunizmit në sklever të gjithë këtyre pamundësive që vijnë nga fakti se Shqipëria nuk është shoqëri demokratike, se në Shqipëri nuk ka qeverisë demokratike. Se për Shqipërinë nuk mendojnë asnjë sekond ata që ne i kemi gabimisht ngryhe me votat vjedhura, por e kundërta është e vërtetë, që Shqipëria sot vuan dhe lëngon pikërisht sepse ka ata në krye. Ne nuk e ndruam sistemin që të vim në vitin 2013, një vit mbas 100 vjetorit të pavarësisë me 1 milion pa punë.
as që të vim në vitin 2013 me një popull që jeton i zhytur në varfëri dhe që mbetet në mëshirën e fatit. Mbetet në mëshirën e fatit dhe zgjat radhën e Bozhë. Ne nuk e ndruam sistemin që në ushqimarët e Shqipërisë për bukën e gojës të ketë 150 milion euro borxhe në prato librat e veresieve dhe që të jemi sot për para një alarmi shumë madh që vetë ushqimarët mund të falimentojnë se nuk paguajnë dot më taksat, nuk paguajnë dot më borxhet që i kanë shumicës dhe nuk japin dot më ushqime veresie se nuk munden më. Për këta e ndruam e sistemin. Apo e ndruam sistemin që ta kthenim Shqiprin nga mbretria e një gënjeshtre në mbretrin ku çdo dit gëlojnë gënjeshtrat. Si që është gënjeshtra e madhe e rritjes punësimit. Brënda kësaj ka shumë variabla, po njëra më e fresta, ishte kemi rritur punësimin fshat me 100.000 vetë. Ndërkohë që Instituti i Statistikave, që varet direkt nga ky që e tha këtë, pra nga kryeministri, thot tjetër gjë, thot se në 2005 në fshat punonin 521.000 vetë, në 2006 569.000, në 2009-ën 496.000, në 2012-ën 485.000. Pra thot që nuk është rritur me 100.000 vetë punësimin fshat, po ka rënë me 57.000 vetë. Dhe këtë duhet të llogarisni dy fish, sepse edhe Instati gënjen. Këta nuk i rakordojnë dot gënjeshtrat e tyre. Ky është një problem tjetër. Por në këtë mbretëri të gënjeshtrës, ne po i shkojmë gënjeshtrës më të vogël për të provuar se gënjeshtari i madh vetëm gënjen. Dhe çdo ditë që do të kaloj deri në 23 qershor, do të gënjej më shumë se ç'gënjeu një ditë më parë. Por të vazhduar më tutje, ka dhe një fakt tjetër. Si na që nga rritur punësimi në fshat me 100.000 dhe na që nga rritur dhe ndihma ekonomike? Se ndihma ekonomike jepet aty ku s'ka punë dhe familjet që humbasin punën apo nuk punojnë, përfitojnë ndihmë ekonomike. Si na uritë s'kanë të dyja këto? Edhe punësimi, edhe ndihma ekonomike. Por më tepër pastaj, që ka dhe një tjetër të dhënë, si pas censusit, jo si pas nesh, që qysh se ky zotria dhe kjo qeveri u rrim mbi krye shqiptarve me votat vjedhura, nga Shqipëria ikin çdo ditë 130 vet. Pse ikin këta nga kjo parajs e punës dhe punësimit? Qa shkoj të gjejnë atje? Shqiptarët e dinë që në Greqi nuk ka punë, asë në Itali nuk ka punë. Ma di shumë nga ata që e kanë një punë atje, e humbin dhe kthehen këtu për të futur në rreshtin e papunësisë në shtëpinë e tyre. E pra, ikin, sepse nuk jetojnë dot. Më tutje akoma, ka dhe një tjetër. Në këto vite, na qënkër kanë krijuar 200.000 vënde pune. 200.000 vënde pune të krijuara, ndërkohë që në 2009-ën, Institutit Statistikave thoshte se ka 120.000 pa punë paka shumë. Sot, që janë krijuar 200.000 vënde pune, Institutit Statistikave thotë se në fakt janë po kaqë të papunë. Po ta zëmë se na janë krijuar. Na dalin 60.000 vende pune suficit. Të tepërta. Janë krijuar vende pune, po s'ka aq të papunë. Dhe në këtë barcalet madhe, që është përpjekja e fundit e dëshpruar dhe as pak dinjitoze, se problemi i madhi Saliut është që as nuk rrit dot me nder, as nuk ikën dot me nder.
edhe rri për qeder, edhe duke ikur do të bëj gjithmonë e më shumë qeder. Është kjo e 10.000 kilometrave rrugë, ku janë punësuar 58.000 persona në këto vite, tha kryeministri në mëngjes, në darë doli ministri i rrugëve, tha janë punësuar 45.000 në vit. Nga mëngjesit e në darë, Luga Bosh umbush 5 herë më shumë, dhe mbeti e lidhur me 10.000 kilometra katror. Tani e dini ju, miqtemi, qa duhet pranojmë ne? Që ne të pranojmë që këta kanë shtruar 10.000 kilometra katror, ne duhet pranojmë që këta, Shqipëria nga Veriu në jug, është 300 kilometra, këta kanë shtruar rrugë, aq sa për ta shtruar Shqipërinë 33 herë, lartë e poshtë, mbaro, vazhdo. Dhe madje, ne duhet pranojmë akoma më keq se kaq, që këta kanë bërë aq shumë rrugë sa për të shtruar rrugën nga Tirana në Tokyo. Ja, sepse duhet pranojmë këtë, që të pranojmë pastaj të diskutojmë për gjithë të vende pune që kanë hapur, për gjatë rrugës Tiranë-Tokyo. Madje, këta, qofse kanë bërë 10.000, ju mbetën edhe 1.000 e ca që ta shpojnë tokën dhe dalin nga ana tjetër. Se diametri i tokës është rreth 12.000. Sikur me që i kanë bërë këto, edhe në këto kohën e mbetur, t'i bënin dhe ato, dhe të iknin andej, dhe mos na dilin më përpara, ndër të madh do t'i bënin këti popullit. Dhe dini se ku i bie dalin, po e shpuan deri në fund tokën, në Honolulu. Në Honolulu. Tamam aty ku mund dalësh, kur je vërtet i dyti në botë për zhvillim ekonomik, edhe kur je në garë me Kinën. Tani, këta e kanë zgjedhur rrugën e tyre, mua më vjen keq për ata që ju vënë pas, dhe ne do bëjmë të shmos që të shpëtojmë sa më shumë nga ata që u vëmë pas. Duke u thënë miq të dashur demokrat, dhe duat përshëndes një demokrat, edhe këtu, që e takohë për para, që e kështë vendosur më në fund të ndaj nga këta. Të ndaj nga këta për t'i dhënë mundësi vetes, për t'i dhënë mundësi bashkë me tjerët këti komuniteti, që të hapet rruga rilindjes, sepse unë e kam thënë dhe për sëris. Në basë 23 qërëshorit, ne do rilindim Shqiprin, demokratët do rilindim për dënë. Dhe, kush pastaj e kanë darë mëndjen, që vërtet këta e kanë shtruar me asfalt rrugën Tiranë-Tokyo, që vërtet këta e kanë rritur punësimin me 200.000 totale, me 100.000 fshat, që vërtet këta e kanë shpëtuar biznesin nga problemet, atëre ne nuk kemi qarë t'i bëjmë, po i themi vetëm pa shfat me këta dhe 23 qëshorë, pastaj ne do të shërbejmë edhe ty, do t'i shërbejmë njësoj të gjithëve në një Shqipëri tjetër. Tani, të vim të ne, se këta nuk mbarojmë do të me këta, po të vim të ne. Ne kemi tjetër qasje. Për ne dhe ndryshimi ynë me ta fillon këtu. Për ne Shqipëria nuk është në shitje. Dhe për ne qeveria nuk është një ndërmarje fitimprurëse. Ne do të afillojmë me një akt shumë modest, po do me thënës transparence,
dhe do të vëmë në dispozicion të gjithë shqiptarve të gjitha shpenzimet e parave të shqiptarve në çdo institucion shtetëror, duke filluar nga Këshilli i Ministrave. Dhe shqiptarët, qytetarët e zakonshëm, media, kundështarët, çdo fund muaj do të mund të lexojnë online çfarë ka shpenzuar nga parat e popullit për detyrën që i kemi ngarkuar, kryeministri, ministri, deputeti dhe kushdo qoftë tjetër që ka një detyrë shtetërore dhe çfarë kanë shpenzuar nga parat e popullit të gjitha institucionet qendrore, pra ministrit dhe kuvendit. Sigurisht që do të vazhdojmë me njëherë me një akt tjetër. Ne nuk mund të pranojmë që polici të paguaj më shumë taksa se sa ministri i brëndshëm. Që infermierja të paguaj më shumë taksa se ministri i shëndetësisë. Apo që pastrusja e kryeministrisë, apo shoferi i kryeministrit të paguaj më shumë taksa se vetë kryeministri. Jo, taksa pagusi më i madh në gjithë piramidën e pushtetit ekzekutiv do jetë kryeministri. Taksa pagusat më të mëdhej, më pas do të jenë deputetët. Edhe presidenti do jetë patjetër, po për arsye vështirësish në punë ne mund t'i bëjmë në një ulje. Ose ato që quhen lehtësira, dhe kur them vështirësi në punë e kam parasysh se nesër do jetë president dhe do t'i duhet përballoj nga të katër anët ata që e kanë vënë. Edhe nga ana tjetër dhe për vështirësi se ato fjalimet i ka të papara, duhet ta pranojmë. Dhe është një kontribut i vërtet për teatrin e varietes në Shqipëri. Vetëm në qovë se pastaj Top Channel-i ankohet për konkurencë pa drejt me portokallin të presidentit. Që shfrytëzon dhe ty, shfrytëzon postin publik për të bërë konkurencë pa drejt në estradë. Të shkojmë më tutje, ne do të heqim taksën e biznesit vogël. Ne nuk mund të pranojmë më që të kemi një masë kritike njerëzish këti vëndi, të vetëpulsuar, apo familjar, të reja dhe të rinja, apo të mëshuar, që janë afro gjysë milioni, që jetojnë për mes biznesit vogël, dhe që të mbyten nga taksat deri në atë pikë, sa përballë rënjes fuqisë blerëse gjithashtu, detyrohen të falimentojnë. Ne do të heqim taksën e biznesit vogël dhe ky do jetë hapi i parë që do të bëjmë për të lehtësuar bizneset e vogël. Hapi i parë, jo i fundit. Hapi i parë. Nga ana tjetër, ju i dëgjoni që flasin për taksën e sheshtë, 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 dhe flasin për rrezikun që e kërcënon biznesin e madh nga ardhja jon në qeveri. Unë kam takuar shumë biznesmen të mëdhenj në këtë periudhë. Ne kemi takuar shumë përfaqësues të Komitetit të Biznesit. Përgjithsisht në mënyrë ilegale, sepse kanë frikë të takojnë normalisht opozitën dhe nuk kanë vaj. Dhe njëri përpara ca kohësh më tha diçka që është shumë domethënëse dhe shumë kuptim plot. Përpara se sa tha të di sa do jetë taksa dhe përpara se sa të votoj për një qeveri bazuar mbi taksat, unë dua të di a ka mundësi që të kem një qeveri që mua mi heq qafe ata që më vinë tre njavë të dera dhe silen si pronar në supermarketin time dhe mua më duket vetja as si punëtor dha, po më duket vetja si i kapur në flagrancë duke bërë në një faqe shumë madhe. Dhe më shpjegoj se si ish faqe. Nisem për në punë, kam 70 punëtor, ulem, sa filloj të pi kafen, më thot sekretarja, erdhëm. Dhe vinë,
Njëherë vjen njëri me një kostum gri, me kapelen majtas, cigaren djathas, e thot, si e gali. Pastaj vjen tjetri civil, edhe flet me zët trash, edhe thot, si e gali. Pastaj vjen tjetri e tjetri, dhe ndërkohë që hallin e kanë ata, se duan lek nga unë që mos më krijojnë mua hallet tjera. Dhe prandaj, në totalin e biznesit madh, që thuhet se e ka taksën 10%, mesatarja e parave që biznesmenët nxjerrin nga xhepi, jo për shkak të taksës mbi fitimin, po për shkak të taksës së këtij arbitraritetit të përditshëm, për shkak të taksës së korrupsionit për të mbijetuar, për shkak të taksës kohës që është zvarritje në administratë, taksa mesatarisht shkon 22%, ndërkohë që ne kemi parë 10 raste që taksa shkon 50%, 100% deri 300%. Dhe kjo është se si ne e shohim këtë punë. Kjo është se si ne do të ndryshojmë tërësisht qasje duke garantuar sipërmarrjen se në radhë parë në këtë vend mbas 23 qershorit nuk do ketë shqiptar që do vuaj sepse mendon diçka që nuk i pëlqen qeverisë apo sepse ka në mend të votojë kundër qeverisë. Qoftë ky mësues, qoftë mjek, qoftë sipërmarrës i vogël apo i madh. Dhe sipërmarrësin e vendosim në piedestal. Jo sipërmarrës të trembur, të shkatruar nga nervat, të fshehur nëpër zgjoqje që as reklama nuk bëjnë se kanë frikë se po reklamuan produktet e tyre, ju vinte dera ata i thonë si e ke hallin. Po sipërmarrës që të jenë figura emblematike të shoqërisë dhe që të bëhen frymëzim edhe për motrinë. Ne me këtë program do ulim taksat për 95% shqiptarëve. Programi ynë i lindjes shqiptare është programi që shkon në të njëjtin drejtim që dëshirojnë 95% e shqiptarëve. Në të njëjtin drejtim që dëshirojnë lidhur me barrën fiskale, dhe kur flasim për barrë fiskale, mos e mendoni si diçka që është vetëm me sipërmarrësve. Është edhe atyre që janë me një rrogë. Nga ulja e taksave, qysh vitin e parë, një mësues në fund vitit, pra në fund vitit 2014, do ketë një rrogë më shumë vetëm nga ulja e taksave. Një polic do ketë një rrogë e gjysmë më shumë vetëm nga ulja e taksave. Infermieria do ketë një rrogë e gjysmë më shumë vetëm nga ulja e taksave, nga asgjë tjetër, për post rritjes rrogës dhe të tjera aspekte, po vetëm nga ulja e taksave. Ndërkohë që mos harroni që flasni për ulje taksash edhe në bujqësi, po jo për ulje taksash si këto, sepse propozimin për të hequr të vëshën, mbi inputet bujqësore, plera, fara, e gjitha me radhë, propozimin për të hequr akcizën e naftës dhe taksën e qarkullimit naftës, propozimin për të hequr të vëshën e makinerive bujqësore, ja kemi bërë këtyre një vit e gjysmë përpara. Shikoni se çfarë thoshin atëre. Këto janë produkte të mendësisë komuniste. Po sot, pse i morën dhe i shesin si iniciativa të tyre? Për dy arsye, miqtë mi. Arsye e parë, sepse ndjehen të vendosur në cep, ndjehen shumë ngushtë, përballë dy forcave që nuk i përballojnë dot. Nga njëra realiteti, që nuk mbulohet dot me propagandë, se mund t'ju thonë juve që juve jeni të lumtur, po sa të lumtur e dini vetë ju, nuk e u thonë dot ata, dhe nga ana tjetër programi ynë. Atëherë rendin drejt programit ton, që të hedhin këtej sa të munden propagandë, që të gënjejnë këtë munden. Dhe ndërkohë, tamam si ajo kënga u plake po dorë nuk hoqe, e heqin të vëshën, po qa bëjnë? Vendosin një listë të caktuar që po të duash të blesh makineri bujqësore, do shkosh te këto kompani,
Dhe këto janë kompanitë e lidhura me ata që nëpërmjet atyre të tjerëve shkojnë ke ai dhe ky ja jep atyre dhe në fund fare kush e ha prap ai që këta i voton sepse tjetër kush këta nuk i beson. Dhe këtu vjen një ndryshim tjetër i madh themelor midis nesh dhe atyre. Më ka bërë shumë përshtypje. Ishim sot në Pojan. Pojani është qeverisur nga viti 2007, në vitin 2011, nga një burr zotni, i cili ishte kandidati ynë. Fitoi dhe me mundimet e tij të jashtëzakonshme, bashkë me komunitetin, arriti të transformoj situatën e kanaleve kulluse. Në 2011, ata e dinë se si ja dolën, po zgjodhën dikë tjetër, të krau tjetër. Dhe sot janë bërë pishman, sepse asgjë nuk është bërë, edhe ato kanale që u bënë prapë po bllokohen. Dhe sin po janë, ku qeverisin këta. Ashtu dhe lartë në veri, më është një gjë e jashtëzakonshme. Shikoni se ku marrin votën këta, aty keni më shumë varfëri, aty keni më shumë papunësi, aty keni më shumë mizerje dhe më shumë poshtrim. Nga Kuksi, në Dibër, në Shkodër, në Lezhë dhe në të gjitha njollat ku këta marrin atë votën e pakushzuar se gjyshet kanë qenë partizane apo gjyshet kanë qenë balliste, edhe gjyshja ime ka vuajtur për shkak të komunistëve dhe unë vazhdoj ja jap këtij gjyshit që komunistët e kanë sjellë në fakt në kryet Partisë Demokratike. Dhe e vërteta është kjo, që është dallimi i madh. Për ta, shqiptarët janë zgjedhës. Për ne, shqiptarët janë njerëz. Këtu ndryshojmë. Dhe zgjedhësit, këta i duan të varfër, që të shkojnë dhe t'ja u marrin votën me një thes mill, kuptohet dhe me mbështetjen e gjyshes, që dikur vuajti, dhe këta tani vuajnë në emër të gjyshes, dhe në pushtet rri gjyshi që s'ka lidhje fare me gjyshen, që gjyshja po të ngjallej do thoshte që keni këtë, more. Po ky nuk është i yni, more. Po këtë ua kanë sjell ata, more. Nëse. Dhe i duan të papun. Pse? Sepse i torturojnë me atë ndihmën ekonomike. E dini miru, ndihma ekonomike është taksa e votës. I papun dhe pastaj fillon ajo loja. Ta jap, të të shikoj mirë njëherë, për këtë votosh, se po nuk mora vesh për këtë voton, nuk ta jap, ndihmën ekonomike. I duan dhe të dëshpëruar që me dy dobjo raki t'ja u bëjnë rrugën e fshatit si ti duket si rruga e arbrit, edhe thonë, e bën rrugën. Deri të hënën darke, kur del dhe rakia, me dhimbje koke kuptohet se dhe rakine kanë me hile këta, edhe e shikon që në fakt rruga nuk është bërë. Ne, shikoni që ndodhë këtu, ja këtu në Korçë, shikoni, tërë drejtorit pëjore tani janë turur sepse një pjesë e mirë e ekonomisë fshatit, ju e dini lidhet me pyllin, lidhet me drurët. Edhe i shkojnë atje dhe i kërcasin gjoba mbas gjobash. Këtu i ke. Po, nuk votove për ne, do t'i paguash në 24 qershor. Ndërsa unë u them që ne në 24 qershor do t'i grisim të gjitha gjobat që këta do vënë në 4 muaj para zgjedhjeve. Madje, u them të gjithë fshatarëve që do marrin gjobat e këtyre, konsiderojni flet lavdërimi që këta ju konsiderojnë të dyshim. Dhe mbajni atje si flet lavdërimi. Tani, ndërsa me ndihmën ekonomike ne do ta ndryshojmë tërësisht. Nuk ka më ndihmë ekonomike si kjo. Lëmosh për të marrë peng. Lëmosh për të marrë peng.
para që ju jepen pushteteve vendore dhe që ca i merr ai kryetari komunës, ca tjera i mban për të mbajtur peng zgjedhjet. Në ndihmën ekonomike do a vendosim në dispozicion të punësimit. Se këtu problemi është që ndihma ekonomike u jepet njerëzve që janë rregull fizikisht. Njerëzit janë rregull fizikisht, kanë nevojë për punë. Dhe ne do të bashkëpunojmë me supermarketin, do të bashkëpunojmë me kompanitë Fason, do të bashkëpunojmë me të gjitha supermarketet prodhuese dhe do të mbështesim me fondet e ndihmës ekonomike marrjen në punë të atyre që për shkak se janë pa punë marrin ndihmë ekonomike. Mirë po, nuk mjafton vetëm kjo. Është ende më shumë se kaq, sepse kush është i pa punë është dhe i pasiguruar. Po kush është i pasiguruar nuk duhet smuret. Po u smur duhet paguaj. Po s'pati lek duhet shes lopën. Po e pati të rënd smundjen duhet shes dhe shpinë. Ne kemi takuar jo një. Ne në aq sa kemi pasur ne kontakte me spitalin për shkak të programit, një grua të dëshpëruar që sapo kishte shitur shpinë për të mbajtur burrin jetë dhe dy prindër të dëshpëruar që kishin shitur gjithçka në fshat, kishin shitur baktit, shpinë dhe tokën për të mbajtur në jetë djalin me leu çemi, të pasiguruar ta. Ky thotë që nuk ka shëndetësi pa lek. Kjo është komuniste. Kjo është komuniste. Nuk ka shëndetësi pa para, shëndetësia kushton. Po nuk diskutohet që shëndetësia kushton. Nuk diskutohet. Dhe ju e dini mirë se këtu në spitalin e Korçës shkoni me rezistenca me vete, apo jo? E keni kështu, rezistencën e keni si kështu ju, si pjesë të shtuar të paketës, se të gjithë shkojnë me ilaçe me vete, me çarçaf me vete, me batanie me vete, me gruan me vete, po edhe rezistencën me vete. Po me gruan me vete të të mbrojë nga infermierja. Dhe këta thonë, jo, Pandeli, të mbroj nga infermierja që të kërkon para për çdo shpim. Apo jo? Tani, edhe të shpojnë dhe të paguash, dhe të mos jesh i siguruar, dhe mos dish se si do të bësh nesër, kjo nuk shkon. E vërtet është që të gjitha këto kushtojnë. Problemi është kush do i paguaj. 800 milion dolar, 800 milion dolar harxhon shteti, harxhohen në Shqipëri për shëndetin. Totali. Vetëm 7%, 7% e këtyre shkojnë nga sigurimet. 33% nga taksat e përgjithshme, 60% nga xhepat. Po nga xhepat e kujt? 1%, 1% del nga xhepat e të pasurve që shkojnë në për spitale private. 99% del nga xhepat atyre që janë më të varfrit, që janë të papunë, që janë të raskapitur, dhe që sa shkojnë të dera spitalit, para se të thonë qëfar kanë, ju paraqitet receta hikblej ilaçet, dhe rreth spitalit, gjithë ato farmaci si hiena që presin për të thithur parat e atyre që s'kan lek. E pra, ky është një ndryshim i madh mes nesh dhe atyre. Ata thonë, çdo gjë është madh, blihet, shëndeti, ke lek, ble, s'ke lek, vdis, ne themi jo, shërbime si pas nevojës, jo si pas gjepit. Pra ndaj shëndetësia kushton, por atë nuk do t'a blej a i që s'ka lek. Atë do t'a blej shteti shqiptar dhe përmes shërbimit kombëtar shëndetësor, një institucion i ri që ne do themeloj, do t'ja ofroj çdo shqiptari. Nga qyteti apo nga fshati, i pasur apo i varfër, nga veriu apo nga jugu, që ka nevoj për kujdesin shëndetësor publik. Ky është qëndrimi ym për shëndetësinë. Dhe dua ta mbyll me një pyetje që pastaj vazhdon me një përgjigje. A keni parasysh se ku kemi arritur ne? Po çfarë ndruam sistemin ne? E ndruam sistemin që kur na shfaqet një kërcënim në formën e kërcënimit fizik për vete, për fëmijën që shkon në shkollë,
në formën e kërcënimit për pasurin, që vinë të vjedhin, në formën e kërcënimit për pronën, që ta marrin mes ditës, ne gjë e parë që bëjmë, nuk marrim telefon policinë, po marrim telefon kushërinjt, miqt, të fortët, që të organizohemi, të ngrem, qetën tonë, që të mbrohemi nga kërcënimi. Do me thënë, ne s'kemi shtetë, sepse qëllimi i parë i shtetit është të mbroj njeriu që respekton ligjin nga kushdo që në shkelet ligjit vjen dhe i bjen qafë. Dhe e morën qeverin me 8250 krime në vit. E dini se sa krime në vit janë regjistruar vjet? 20688. Sot kemi 4 herë më shumë vrasje për 100 mijë banor se sa në gjithë vendet e Evropës. 4 herë më shumë aksidente. Dhe ky figura ministri i rrugëve tha, po normal tha se janë shtuar makinat, prandaj janë shtuar aksidente. Po kemi 4 herë më pak makina se në Europë dhe 4 herë më shumë aksidente se në Europë. Shlidhe ka kjo me shtimin e makinave. Nuk janë shtuar makinat që sjellin aksidentet, po është shtuar volumi i rënimit të vazhdueshëm për shkak se në këtë vend qeveria bën punët e veta, po jo të vetat si shtot kushtetuta, po si pas ngastrave ku janë ndarë dhe orekseve që i kanë të pashuajtshme, dhe shteti ka rënë i gjithi. Ka rënë i gjithi sepse kudo ku shkon përballesh me shtetin, përballesh me dikë që të shet një mall. Kudo, shko bjeri një dere atje dhe do shikosh që do thotë bën kaq. Për te i tarifave që mund të ketë. Bën kaq. Dhe prandaj, miqtë e mi, ne do ta rindërtojmë policinë e shtetit bazuar mbi parametra të tjerë, në radhë parë mbi vlerën e shërbimit ndaj qytetarit. Dhe unë dua t'ju siguroj që ne nuk do të flem gjumë deri ditën kur do të kemi garantuar që ai apo ajo forcë që cënon integritetin fizik të qytetarit shqiptar përballet me policinë e shtetit, dhe kush prek pronën e një shqiptari përballet me policinë e shtetit. Duke e mbyllur, desha të them atë që nuk u tha. Nuk e di se si ndodhi, po nuk u tha. Po që në fakt është themeli mbi cilin ne do të ngrem edhe rilindjen e qarkut Korçës, bazuar në shëmbullin e qytetit Korçës që ka filluar të rilind fal Niko Peleshit. Dhe unë ju siguroj që me fitoren e 23 qershorit, korçarët, të gjithë korçarët që jetojnë me punë ndeshme, apo që do të duan të ngrenë jetën e tyre mbi punën e ndeshme, do të gjejnë tek qeveria jonë dhe tek unë personalisht mbrojësin e tyre më flakur, më prodhime që i dhe në lumë, sepse qeveria nuk ka sy për të parë, nuk ka vesh për të dëgjuar, nuk ka zemër për të ndjerë dhimbjet e atyre që me zije ndjejnë atë prodhim nga toka. Faleminderit. Faleminderit.